falenderojmë Allahun xhallashanuhu, krijuesin e gjithësisë. Përshëndetje selavatet ja dërgojmë më të dashurit të Allahut dhe më të dashurit tonë Muhammedit alayhis salam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Thot pejgamberi sa në hadith në cilin e kemi ndëgjuar edhe në kalumen, se yati ala an-nasi sanawatun khudda'at yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin wa yantiqu fiha ar-ruwaybida. Dhe pejgamberi sot do të vinë për njerëzit vite mashtruese që gënjeshtarit kam i thonë që po fol drejt. Gënjeshtarit, ati që rrem, kanë mi thonë po fol drejt. Ati që fol drejt, kanë mi thonë po gënjem, po rrem. Ati që është i pabes, kanë mi i besu. Ati që është i besës, kanë mi thonë tradhtar. Edhe kanë me fol ruwaybida, që të fjallë asë shokët e pejgamberit nuk e kanë kuptu. Thanë, ja Rasulullah, çka është kjo ruwaybida? Për thëtë pejgamberi selam, ruwaybida tha është ar-rajulu at-tafi, njeri ignorant, jahil, i padishëm, fon çështje të përgjithshme, është i duket vetja që i din gjitha gjona. E shë njeri s'ka haber me mjekësi. Ja mërmene mi shëru pacientët, dhe jep receta shkru. A e ka përdor, ndoshta një prej tyne, po a mundet me dita e sikur doktori që qaj e barën, në rast se të ndoni pacient që ka ndoni alergji, ose ka diçka ndoni problem, mundet me i shkaktu të lashe, nëse ty të ka bo mirë, ati mundet me i bo problem. Se menon këto, jo, i duket vire shqipitin këtë. Para doktorit pyetet ma shumë folja që s'ka haber me mjekësi se sa doktorit. Ose të hoxhallar, quhet njëri që s'ka lidhje me islam. A thot feja thot kështu. Hoxha thot jo, mos është ashtu me fe. Thot unë e di ti pe mohon. Shamia s'është farz. Namazi s'është farz. S'ka lidhje me fe. Apo bëhet hoq. Në senet ku nuk i takon, ai jep drejtën me folë. E këto vite pra që ai që është i pa moral shumë, më llogaritë moral shumë, sa që ka ndodhur raste, për shembull, kjo është realitet. Gjithë e dim, s'muj me mohu. Akuzohet i riu, i thuhet ti je beqar, por me poshtru para shoqërisë se thonë ti je beqar. Deri që gjendje kena arrit që me kani moral që më dhëtë me ullë kry. Dhëtë më kani poshtrum. Dërsa ata që jenë pa moral shumë, ata që jenë pa pikë ftyre, ata që jenë rënza, që jenë dallavërgjit, që jenë mashtrus, që jenë përdhunus, që s'lojnë zezë pa bu, ata janë ngritën, aty në jepet drejt, aty në jepet pozit, aty në jepet fjala. Se ka plas marrja. Ka hub marrja. Si tutën Zotit, si tutën njerëzve, si tutën që poshtrojnë. Ka plas perdja më. E këtu është rrezik. Kur hub marrja është rrezik i madh. Se tani ai njeri më bën gjithçka. Çka ka thënë pejgamberi sa më ato çka e kemi trashëguar pe pejgamberët më hershëm, nëse s'ki marrë, nëse s'ki turp, bën çatush. Nëse s'ki marrë, ty s'ka problem, gjithçka me boti, që thot po direktor fytyri kom. Dërsa pejgamberi sa po thot hadith, kur Zoti don me shkatërru një njeri, më spori ja largon marrën. Kur don me shkatërru, ja hjek marrën. Hadith tjetër po thot pejgamberi sa imani edhe marrja, turpi, janë bashkë. Nëse njona largohet atë tjetër. Njona pa tjetër nuk rrim.
Imani dhe marrja janë gjithmonë bashkë. Si t'heket njëna, heket tjetra. Për që ata dhe ai që s'ka marrë, imanin e ka pikpyetje. Për këtë arsye shohim që të keqja si bëhet propagandë, e keqja reklamohet, ftohen, thirren për me përkra, ndërsa kur bëhet e mirë diçka, pengohen, stopohen, dënohen. Se hub marrja, e ka përfshirë keqja me të madhe. Është rrezik se jo rastisht Allah e ka mallku shejtanin. Për shkak të gjunahit. Pse nxjerrë Adimin prej xhenetit? Për shkak të gjunahit. Pse shkatroi popujt ndryshëm? Popullin e Adit, popullin e Themudit. Pse i shkatroi? Për shkak të gjunahit, që s'kishin marrë. Bëshin gjunah haptas. Bile ata të drejtit, ata të sinqertit, ata të postatit, të moralshmit, i akuzojshin populli i Lutit. Çfarë thoshin për Lutin? Populli i cili e shpikin të parë gjunahin e homoseksualizmit. Kur Luti thoi që çka po bëni kështu, i thoshin akhriju ala Lutin min qaryatikum. Nxirrni, përzinni, dëboni familjen e Lutit prej tujt. Innahum unasun, për çfarë arsye mi largu? Çfarë faji kanë? Pse më akuzu muslimanin? Innahum unasun yatatahharun, ta mojnë vetën ndershëm. Për me pas vend, duhesh me koni pa ndershëm, duhesh me koni pa moralshëm. Pastaj Allah gjeshonu këtij populli për dënim ja u çoi Gjibrilin i cili e futi krahun e tij. Për shkak se pejgamberi sa më ka përshkruar Gjibrilin kur thotë kur ka ardhur Gjibril thotë ka do që kanë kryet në horizont e kanë pa ata. Aq është i madh. E çon Allah Gjibrilin edhe e fut krahun e tij në këtë qytet, i cili është tek deti i vdekur, edhe e ngrit lart, popullin e këtij vendit, saqë thonë dietar që edhe banorët e qiellit i kanë dëgjuar ulurimat e qendrës të këtij populli. Edhe kur i ka ngrit lart Gjibrili, atëherë i ka kthy për mbrapsht. Edhe i ka lëshuar te poshtë, edhe thot Allahu xhaleshon, "Unë kemi lëshuar gur mbi ta për me i shkatru." E kur hapen gjunahet, kur bëhen haptas, kur ftohet për to, kur përkrahen, kur ju reklamohet, do të me kanë vëmendshëm që pejgamberi sa po thotë kullu ummati mu'afa illa al-mujahirun. Tha këtë umet jam, nuk ka më u fal gjinohet. Përveç ata që i bëjnë haptas, i publikojnë, i reklamojnë. Këtyne si janë falë Zoti. Pa dhe qënë dënim. Edhe interesant është që Zoti kur i qënë dënimet, ndërun vëllezër, Zoti kur i qënë dënimin, ja u qënë dënimin bashkë në momentin kur njerëzit ta bëjnë gjinohet. Edhe krenohen me ato, ja u qënë bashkë momentin kur janë mas rahati. Bashkë momentin kur janë mendja që janë mos ka pengesa për ta, edhe janë të knaq, e kanë arrit qëllimin e vetë, në qatë moment ja u qënë Zoti dënimin. A i keni pa videot që qarkullojnë në për rrjetet sociale, kur Zoti qënë qoftë vërshime, qoftë shafitje, qoftë detrat, valë, njerëzit të knaq, si pas tyne, haram, të knaq, dënimi pa prit pa kujtu. Karunin, kër e shkatroj Zoti, kër e shafitin tu, me ketë qapat, në momentet kur dul para popullit, para masës, u reklamoj kjo njerëzit, ata që i lakmojshin, dëshin me konë si ato ishin të ishin konë si kë. Që ato momente kur ketë, syti kishin kaj, fe khasefna bihi wa bidari il ardë, dhe të Allah gjithë e shafitëm me shpije, me qapat, e shafitëm tu. Në momentet kur ati ju dë kulmi i arritjes. Këtë arsye thëtë Allah gjithë ndaj të rejkë vrejtje, në përkërahen e gjynaheve, në përkërahen aso që ka e dhërën Zoti. Që se cili për neve jemë përgjës, kemi rëllë në shoqëri, kemi emanet për këtë popull, kemi dhonë lëgari para Zotit. Po thëtë Allah gjithë në surën e l'Araf, e fe emine ahlul qura
e ya'tiyahum ba'suna wa hum na'imun, a janë sigurt njerëzit që të na kundërshtu neve s'kam i ardhur dënimi jon e ata të konë flajten. Kurse presin hiç, flajt të konë me ardhur dënimi. E wa amina ahlul qura e ya'tihum ba'suna duha wa hum yal'abun. A janë sigurt ata që kundërshtojnë Zotin, ata që bëjnë gjëra haptas. A janë sigurt që nuk ju vjen dënimi jon ditën kur ata janë të shfrenu, kur se kujtojnë hiç. Thot Allahu xhaleshanu në ajetin vazhdim: Afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa al-qawmul khasirun. A janë sigurt për dënimin e Zotit? A bashkë ashtu janë sigurt që ata bëjnë çka dojnë, edhe shfaqin gjunat haptas, edhe reklamojnë me to, edhe lypin për krahje, edhe janë sigurt që Zoti si dënon? Veç ata që janë të humbur, thot Zoti, janë sigurt për dënimin e Tij. Ata që janë shkatrum, ata që janë të humbur, ata nuk i tutën Zotit. Ama ai që ka frikën e Zotit, ai din që Allahu xhaleshonu ja çon dënimin, ka se kujton. Pejgamberi sa të konë i gjallë, të konë pejgamberi vule pejgamber, të konë pejgamberi më i dashur të Zotit. Ja të thirr rrugën e Zotit, të shfaq të mirën, të kthy njerëzit ka hajri. Edhe sa herë që i ka pa rreth që janë rësu, sa herë ka pa frym pejgamberi alayhis salam, thot Aisha, thot ju kanë ndruar qira pejgamberi sa. Në fytyrë ke vrej që e ka kap një frikë e madhe, një trishtim e ka kap pejgamberi sa. I ka thonë Aisha gruaja vet, ja Rasulullah, çka puna që njerëzit kur shohin kur shohin errësim, gëzohen se ka më lëshu Zoti shi, ka më lëshu Zoti bereqet. Thot ty po të ndron qerja. Thot Aisha, populli i Adit që kanë kundërshtu Zotin haptas, kanë bëjë gjuna haptas. Thot Allah në Kur'an, kur e pa populli i Adit që po erësohet havaja frym, thanë kjo është shaj i mirë se ka mërshu Zoti shi. Hadha aridun mumtiruna. Zoti ka më nalshu shtash me bollek shi. Po jo thot pejgamberi tyne. Tha jo nuk është. Tha po kjo është ajo që e keni lyp. Ajo që e keni meritu. Thot Allahu xhaleshonu ju shumë re frym. I shkatron nesër me smet kurgju atu. Smet kurgju. I shkatroj Zoti veç shtëpiat e tyne. Se e meritun dënimin e Allahu xhaleshonu. Po thot pejgamberi sa. Edhe me këtë po e përmbyllëm. Po thot në këtë hadith, thot kudo që përhapen gjinohet haptas, edhe ka shturje morale, kudo që bëhen gjinohet haptas, edhe ka shturje morale, thot Allahu te ai popull që në smundje dhe dhimbje që si ka pas asnjë pasar si tyne përpara. Ta i popull, Zoti që në smundje dhe dhimbje që si kam përjetu të partë të tyne atë, si kam pas. Që ta Allah e po thëtë në Kur'an, dhahar el fesadu fil berri wal bahr, bima kasabet aydin nas. Shkatrimi në tokë e në deti nuk vjen tjetër përveç rezultati asaj që e punojnë njerëzit. Nuk vjen tjetër veç rezultati asaj që e meritojnë njerëzit. E inshallah Allah neve na vetësëm e na bën për atyre cilë kur shohin të mirën e përkrahin dhe punojnë. E kur i shohim të keqen, nuk e dojmë edhe nuk e përkrahim edhe nuk jemi aty në që i punojmë ato. Inshallah Allah na permeson qulu qawli hadha wastaghfirullahi wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.